përfaqësues vetë institucionin komun kanë vënë dorë heqje. Pjesa e atyre që janë në gjykatë nuk e kanë bënë gjë tillë, apo jo? Se kanë bënë ata e kanë. Se kanë bënë një gjë tillë. A ekzistojnë këto probleme për cilat vetëm pak? Këto probleme të cilat po i diskutojmë. A janë edhe në veri tek përfaqësuesit e gjyqësorit që janë të përkatësisë etnike serbe, zoti, zoti Krstić? Problemi më serioz është që edhe ajo trupi e komunitetit serb, nga gjykata në veriu e vendit, edhe ata e ka hinë në projektin e braktisjes e institucionave e shtetit. Po kur kanë qenë, se kanë qenë? Po ata se nuk kanë bënë dorëheqje. E kanë jap dorëheqje. Edhe nuk e kanë kontraktet e fikur, po, edhe oferta nga shteti edhe sistemin gjyqësor e shtetit të Kosovës është kthehuni kur doni. Por ata ajo janë në një pozitë. Ai kryen punt. Po nuk janë të shkon punë, nuk janë të punu, janë duke shkon. Kanë jep dorëheqje, ata nuk bën. Ja, po më fjalë. Ose prandaj nuk ka qenë kjo si dorëheqje, ka qenë gjyqësor nuk i ka aprovu. Ju ka thënë që po thot kë kthen kur doni, po ata s'po kthejnë. Sa përket gjyqësorëve. Po kush e kryen punën për ta? Shqiptar, ve gjyqtar shqiptar. Që është kundër kushtetutës së shtetit. Ve gjyqtar shqiptar. Se kundër kushtetutës. Që është kundër. Po ta sa të veshësh e Brikselit, po duhet dikush etnik aty. Që çose dy serb të kanë tanë problem me me strukturë kështu, jo sa duhet me konserv. Po, te po, po, jo, te po. Po atëre nëse ata janë dorëheqë, kush ta kryet puna po të lehet pa lihet aty Eldorado pa drejtësi. Radu Çiçi të shokëve tyna. Të Radu Çiçi. Po atë që vjen Roshiqa ve Radu Çiçi. Sa për këtë historë sa që kanë punuar edhe prokurorëve që kanë punuar Verit Mitrovic nuk ka pas asnjë dallim, ni kanë punuar njëjtë sikur shqiptarët. Një sistem. Një sistem. Që do të thosh se Krstići janë licencuar para shtetit të Kosovës. Absolutisht, Republika e Kosovës. Kanë hetuar shtetas qytetor shqiptar. Po shqiptarë se ta sem, nuk, Mitrovica nuk është që ishe marëm në televizore, që ishe parasjesin aspektin politik. Unë e takona me qytarët Mitrovic Verjore, janë të interesu me punu, me jetu, absolut që në ngarkum politikisht. Kur vjen qashja, kur vjen qashja... Dy vjetë janë të flasin dhe rrë e avokat për ketë, por Prishtina nuk kupton. Këtu në studio nuk kam kuptim. 60% janë qytetarë të zakoshën cilat pranon, por si një shpetit. Një fjallë që më ka ofë shumë e duke të gjusha është duke dhe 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 po dhe 60% e pranoj shtetin e Kosovës. Po, po, me vullnet. Po ku me vullnet, ku është, ku janë ka 60% do kështë? Për argumente që tonë një reakim që më ka po prokurori sërb vështre. Unë e uqove e mbrojta njërin, thash, s'ke bo, as një jetim se ke bo, s'ko gjë, edhe s'pa që jam të taj, se s'kish prova shumë. Tha, unë e tha jam të mbrojt kushtetutën e Republikës Kosovës, kodin penalit Republikës Kosovës, kodin e procedurës Republikës Penalit Kosovës, shkaj dhe të remuj për qëllime politike, lojten me qytetarë dhe u prisë të ata elshu njerëzit. Nuk mundet me najta im punë gjyqtari edhe prokurori, kur kejtë familja i thojnë se kur të nakur kënë kohët Miloshit, i e shpion. Qaja u konë qëllimi, se në konë gjyqtari prokurori shumë tafërt me prokurori dhe gjyqtari shqiptarë dhe i kam pranu të na ligjet e Kosovës. Saj përket gjyqësore, me polisë hetus nuk kom pas pun të asoj pjese, se trupet gjyqësë e Mitrovic që në kom përzime, shqiptare dhe së asë një dalim së kom. Veq që dhe unë një shqarim desha, Nikola Kabashić, që ke kryetari reonal e gjyqësës Mitrovic, po, aj para atë 10 vjetë ke zëvenci e ombudsmani në parë ajo Marek, mdo këtë një zotri nga Polonia, edhe mu mdo këtë aj ke njoni nga njeri me kredibilitetin ma serioze brenda e komunitetit serbe, edhe mu mdo këtë brenda e komunitetit shqiptare në rajon. E që ka ndodhe? U ndodhe diqka që e kemi një... Send politike nuk du me hin në atë pjesë, sepse ndodhi Buqiqi, Radu Çiçi. Ndodhi bandat kriminali, ka thonë Buqiqi. Vrojnë atë shkatrujnë aty me gjithë familje, me bomet poqe dhe një ditë kime nejtë një institucionet të Kosovës. Jo, jo, erë një kryeministri ultranacionalisht, cilat me do vendimet e njansme, e ka përshvitu masat për Kosovës. Nikola Kabashić, që i ka po atina flasht,
Kofajalbi, shkelja e drejtat kolektive e serve. Po, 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 un kam po, po, të 10 gjykata pejit. Vesh një pytje, zotri Arbër, t'lutem. Në ketë rastin e rastjes gasit, nuk du ketë bisedën te për serioze, juri gjithë. Jo, kjo është shumë serioze. Me kalu në... Shka me kalu? Cila me kalu? Po don, po Arbër një një bosh për një përgjigje. Urdhëro, të t'i gashi. Po propagandë. Po thuqa Nikola, Nikolën e Kathir Albini ka dhënë jetë dëreshe ti e mos e nje institucionet e Republikës Kosovës në këtë rast autonome. Ka ik prej presionit, ka ik prej presionit edhe kur thu në që studio që aj ka dhënë dëreshe për shkak që pishkelin të drejtat kolektive e s'ko ka një rahat në likurin e krye e prokurorit krye gjykatë. Ajde këdale, mere frymen, mere frymen, kjo është propagandë. A ka Branislavi presionin, Branislavi kolegu it, pikujt, pedikujt, a ka presion, këdale, shumë rëndësishme, ga të gjithë, nuk është një e cimet kërsnu, këdale, Albin Kurti edhe qeveria Kosovës, a ka edhe Branislavi presionin? Nuk është njëjt. Të njëjtin. Nuk është njëjt me thonë gjykatë si ish krye prokurori, kom pas presion politik, mi a hek akt akuzën Radu Qishit, si me thonë, kom pas presion kjo politik. Kjo është propaganda politike. Po sot edhe jemi tu anulu këto dy avokatat kredibile në studio. Avokatat i dëgjuam në pjesën procedurale. Vesh një pyetje zotëri, të lutem. Nëse kemi për mua më intereson sepse Oliveri ke ke shoku im te për jafër. Edhe politikani i parin në Kosovë, mas luftës, cili ke për jetën multietnike në Kosovë. Deri atë momentin e kemi pas liderat ashtu quajtur e serbëve, radikalt, kundër shtetit e Kosovës, pa pranim e bashkjetës, Oliveri ke i vetëmi. Oliveri ka qenë edhe i akuzuar për krime lufte. Po, por edhe tash mund do këtë dhe kemi deklaratën e kryeministrit Kurti, e kemi deklaratën e tjera. Kurti të besoj majo. Veç ka dale. S'ho dënem, s'ho vendim. Kur je, ajo është, nuk është i dënuar. Nuk kemi dënim. Akuzim është një sen tjetër. Por dënim është diçka tjetër. Komre dëshmitar që kam po Oliverin, që kam... Duke i ndalë, po. Edhe qka u bo gjukata, po që të dhe unë po pës... E, ajde këthekimi të dëshmitarve, e... Ajde këthekimi... Vesh, kjo pytje në të banë pytjen se... Po se Arbi është duke e prit pytjen, po... Në rastin e Oliverit... Vedo pak se në rastin e Oliverit e kemi pas diku 20 dëshmitarve. Pytje ime ke edhe në fillim. Qfar u bërë?